Kontrolet me dron nga ajri po zbulojnë parcelat me kanabis në zonat e thellat të malsisë madhe. 4.999 bimë narkotike u zbuluan dhe azjesuan për gjatë 3 ditëve në kuadrë të operacionit Albe të Pastra, ku angazhuan 50 efektiv policie dhe 7 mjetë e kontroli ajror. 4.180 rëjnë kanabis u zbuluan në fshatin Vajusht, malsisë madhe, 697 bimë në fshatin Mali Kolaj, Shkoder, 75 bimë në fshatin Berishe Vogël, Fusharës dhe 27 bimë në fshatin Repisht të Marsisë Madhe. Policia thotë se ka arritur të identifikojë 6 autor të dyshuar të kseve primtarije kriminale, por vetëm njëri për ture vunë pranga dhe 5 u shpallë në kërkim. Ndërsa këto pamje vi nga mati, ku një 62 vjeqaru arestua të kësa po ujiste një parcel ku kultivon 233 bimë kanabis në fshatin Bufull në Selisht. Kultivuasi u vunë pranga në kurset e flagrancës, nërsa bimët narkotiku asgjesuanë. Gjatë fazës së parë dhe të dytë të këtij operacioni, janë azhisuar 519 bim kanabis në territorin e Bashkisë Mat, ku një person u vënë në pranga ndërsa një tjetër u shpall në kërkim. Serat dhe parcelat e vogla në zonat e thella malore janë mënyrat kryesore të kultivimit të bimëve narkotike këtë vit, si kundër tregojnë operacionet e policisë së shtetit, që javët e fundit ka intensifikuar operacionet anti-kanabis në të gjithë territorin.